Edhe 1 euro të kem, 50 do t'i qesin këtu, 50 do t'i mbajnë për vete. Kanë zemër shumë të madhe. Është nëse unë thëmë ty për me bu një gjest të bamirësisë, a e kështë bo? Pa tjetër. Pa tjetër. Shku të qaj muzikanti, m'ja loni pak shesh, edhe më Pa kyte unë. tjetër, pa Hajde. tjetër. Unë ty të thëmë bravo për zemrën e bardhë, Lutem, edhe lutem. ti i ke fitu në këto momente 50 euro prej supersim.al edhe 30 giga internet. Faleminderit, po megjithatë prap do e shtris solidaritetin edhe do jo jap një pjesë. Qysh bërë mundi kjo pjesa që e ki shpirtin ka quman, kështu që nuk dorën shumë shkirë. Unë shpesh herë them, i lumi ai që ka me ndihmu. Shqiptarët e Kosovës janë, Zoti i dhënë të shëndet me familjen e Shumë tyre. faleminderit. Janë shumë shumë të respektuar. Edhe 1 euro të kem, 50 do t'i qesin këtu, 50 do t'i mbajnë për vete. Kanë zemër shumë të madhe. E te, tregona në komente, kur u koni hera e fundit që e ke ndihmu dikon?